Rikthehemi në rajonin e Përmetit me një tjetër tingull. Dëgjojmë udhëtimin duke kaluar urën gjigantesk metalike mbi vjos në fshatin Dragot, duke shijuar prurjet e pasura në ujë të pishëm të burimeve natyrore dhe stacionet e tryezave pritëse si ujë i ftohtë të shumë fishuara në të përveçmen e tij. Këtu mund të ndalesh për një piknik, ulur këmbëkryqmi bar me këngën e zogjve rrotull, gurgullimin e lumit dhe hijen e vargmaleve të monumentit natyror Gryga e Kënçyrës. Tinglima në kujtes vjen me vargjet e poetit Sejfulla Malishova, unë e dua Shqipërin për tërfilin Milëndin, për një vajzë gjeraqin dhe për ujët që buron në një shkëmbë e gurgullon në përlisa gjethe shumë edhe zbret për poshtë në lumë. Janë motivi udhëtimit drejt natyrës në Shqipërin një glindore. Në zonën e Këlqyrës, aty ku gjallojnë kullat e familjes së njohur të Ali Bey Këlqyrës Mimal në hyrjet e qytetit, takojmë rasti realizuesin në artizanat të produkteve të qumshit, zotin Petro Ndoni. Dërsa tash kemi me herën, e cila vjen shpesh ishte edhe para njave, ka bërë një ashtu investim. Një investim ka bërë një punë tash i ka dëshirë të bëjë dhe gjatën për të vajtur sipër domun në kuptim të rregull. Kërkon, mundohet të kërkon donator për të restauruar, për të rregulluar. Ajo është si kështjell, ë? Ajo është si kështjell, ndërsa lart, pak më lart ku duket ai mur atje, ajo është kalaja ilire. Kjo bagjo ka bërë dhe historiku në blektorisë në përmet, apo jo? Po, sigurisht në tërsi do më, ka qenë pik referimi për të gjithë zonën të Këlqyrës, deri në Kiçok, do më, deri në Bubës, do më, në kuptimin e gjerë të lafit. Fakt, blektoria, po më tregoj, është një tradit e hershme? Blektoria është tradit e vendit edhe një mënyrë për të jetuar, mënyrë jetese, do më, sepse janë zonët të varfra dënsi, thonë asaj, janë edhe zona malore, më tepër dhe përqëndrimi është te blektoria, kryesisht tek të imta, di edhe dhe. Edhe për punimi i qumshit. Për punimi i qumshit është një diçka që do një kujdes të veçantë, sepse është një produkt që ka frikë nga miza, merre me mend nga të tjerat. Grumullimi ose interesimi për të marrë një cilësi të mirë fillon qysh nga bariu, qysh nga stani, domethënë. Dhe nipat e mbesat din t'i përdorin mirë dhe din t'u timbrojnë mirë edhe delet, e? Po, rumbullimin e bej vetë me makinat e mija, gjithmonë dhe me njerëzit e mi. Ky është tank ftofës, që e marrim qumshin, e hedhim këtu, e ftohin në temperaturë 0 grad, dhe pasaj e futim në përpunim. Që do të tot që këteja, futet këtu dhe ky është pasterizator, e cili e zien qumshin, deri në masën 68-70 gram. Ky është një lloj galixhanti i cili komandon këtë domën. Lëshon aq qumësh sa do pasterizatori. Domën cili kalon 12 kuntal qumësh në orë, ka që zien ky. Ky nuk e le të derdhet. E komandon në kuptim. Ky është djathi në trekenca, domën tre trekenca. Ky është djathi tradicional domën në kuptim që bëhem që një herë kohë. Kualiteti është Benz Mercedes, ë? Nuk. Kualiteti është, unë nuk kam si tonë sa rasia, ju faleminderit që erdhët, po ama unë deri të sot s'kam bërë reklam, sepse reklama bën vetëm malli. Po pra, mua, dhe, po, dhe Benz 240 në fakt i ka rezistuar korrat. Ë, mund ta kthejmë pak kështu për shikosit. Ja, trekëndshi i djathit Mercedes. Në bagjo janë dy gjëra. Nuk duhet të mungoj ujit. Ujit edhe sapuni. Këto janë detergjente domën. Në bagjo nuk duhet të mboj ujit e rrjedhshëm nga rrjeti, ama jo, jo uj lumje, ku ta di unë, nga rrjeti, ujit nga rrjeti i qytetit, edhe detergjentet në tërsi. Munguan këto, bagjo ka mbaruar. Këto janë kazanet që mbushen me qumësh për të bërë djatë. Do me qande nga pasterizatori, në përmjet tubove, mbushen kazanet domën. Me qumësht piksen dhe bëhen betë këtë djathi që shonë këtu. Ai ka i qumësht domën, kësh kremi që marim.
Ky është reparti gjizës, më vete. Puna barzojnë. Hira e djathit është një diçka shumë e mirë kurative për mëlçin, ose për të verdhë, kush kalon të verdhë, është ilaç. Peqo, në këtë moment, çfarë jemi duke shijuar? Në këtë moment është duke u pjekur gjiza, ose rikota që quhet domon në kuptime drejt kafik, nga hira e djathit, tash i po thua u begati. Si e marim dhe hedhim në të kulesën, që të kuloj hirën dhe tëftohet, deri nesër në mëngjes. Nesër në mëngjes e marim, e futim në frigorifer, i hedhim kripën e duhur edhe. Është kryer. Është gati, ose një pjesë të mirë e mbajmë pa krip, sepse shumë njerës e duan pa krip, për në mënyrë kurative më tepër se sa të tjerat. Peqo, si që të rasin të njërët, është ndër të parët dhe të veçantët e realizimit të djathit të deles natural dhe parmigianos shqiptar miksuar me squmshit të deles dhe dhisë. Tu është, po themi, kasaforta e thesarit të Baxhës Ndoni. Më tepër mund të quaj këtu është burgosja e bulmetit e djathit domën në temperaturë të ftohtë për të rezistuar cilësisë domën, për të mbajtur cilësinë. Si janë prangat e nën produkteve të qumshit? Prangat e nën produkteve të qumshit, këtu kemi të bëjmë me djathin që pamë në tavolin në të kalepët. Mbas 4 ore për punim, e hedhim këtu në një salamur prej 20 gradë, dhe do qëndroj 24 orë dhe nesër në këtu kohë, për të marë kripën në vetë vetë, mbas 24 ore futet në fuqi pase, duke i bërë një kripje të thatë. Kripje të thatë, e? Kripje të thatë, me krip të barë të mirë, kripje thatë, dhe gjatë marjes të kripës, lëshon dhe hirën kjo vetë, dhe filon stazhonimi. Në krye të 10 ditëve, ky do kthehet nga fuqia në fuqi, për të ularë, për të pasuruar, për të reguluar, salamunin që do vetë të vazhdoj. Këtu kemi djathin kaçkaval, ose në tradit nomen, në tërsi thua djathi fort, po kjo djath vize. Kjo tash është produar sot. Do qëndroj këtu deri nesër në mëngjes, nomen 24 orë, për të marë formën, sepse duke vunuar në temperaturët e lartë, ka gazra brënda vetes, dhe djath kësa kohë 24 orë dhe në temperaturën e ftohtë, kjo është detyruar të çliroj gazra, dhe merë formën. Duke i dhënë trajtën përfundimtare, këtyre skulpturave. Që po ben kripjen e djathit të djeshëm. E të pardjeshëm, jemi pranë finishit dhe mbasi merë plotëson do me një kripje prej 20-25 ditë ose dhe një muaj, do me duke i dhënë një kripje të leta vash, harim të përfundimi i vakumit. Aty këtë garantuar cilësin. Këtu ndodhë përbërja dhe shpërbërja? Po, në qofse në zjerë në djel, a i shpërbëhet. Por në qofse mba atje ku duhet, kënaq të kënaq. Shoqërohet këtë djathë dhe me këngët e Përmetit? Sigurisht bëhet llafi dhe me pijen. Edhe me rakinë e verën e Përmetit. Nuk vënojnë dhe vizitorët familjar. Produkti me kualitet fton mish nga frashi për të blerë në sasi zahiresht djathin dhe gjalpin firmatën Ndoni. Djathi kaçkaval i prodhuar nga qumësht dele, kryesisht nga një pjesë këte nga Trepeshina dhe nga dhëmbelin e Merska. Po pëse shkruan dhije, djathi dhije aty? Ajo është, unë ka berë të dy etiketat në kuptimi e kështu. Djathi dhije shqeto prodhuar vetëm në muaj gusht, kur nuk ka qumësht dele. Atere jë dytruar të besh, ndërsa unë preferoj të bej djathi me qumësht dele dhe qumësht dhije bashkë. Sepse kam konceptin tim që shartesa një peme ka frut më të mirë. Dhe kjo shartes do mënë me gjithmet, do mënë për thesh pra në kur i thonë asaj lafit dhe për që qeshur do mënë. Kur martohet një musliman me një të kështerë, fëmija deli shkëllqyër. Pas i dalim jashtë, shohim se si vreshti ndodhet në çdo kopër si një bashkëshoqërues i hershëm i përmetarit në brenga dhe festime. Madje në pak sipërfaqe, Peqo ka mbjell disa kultura bujqësore të cilat mështesin fermën blektorale. Si përdoj dimri si vjetë? Dimri ka qenë shumë i keqë, në kuptimin kryesisht për blektorin, domën, që nuk dollën në atë maske duesh, domën, kuptim me gjithate, të ashti ndryshoj temperatura, ndryshoj pashu dhe, ecë po ecin mirë bari,
por që kemi dhe sistemën e vreshtarisë. Kemi dhe vreshtën në kuptimin drejt. Un kam parimin pun jam mësuar si i thon asaj. Prijardhja mi është nga fshati dhe i dua të gjitha domën. Edhe pemën, edhe punën, edhe të gjitha gjërat. Po, dhe aromën e sherebelës. Po, edhe sherebelën, edhe shegën, edhe fikun, edhe pak kam... për shartesat e djathit. Ja u kemi dhe shartesat e pemëve dhe perimeve. Ky këtu është grur. Kumbull, qërshi, qërshit, po të kishit ardhën që këmbon, do të kishit shiruar, do më bas 10 dite se fillojnë e behen, do më. Por nevojat e mija familjare, mbaj dhe pulla, dhe këshu që më duhet, mbaj gruri, do më, në kuptimin e drejt lavit, por në të njëjtën kohë, edhe bluajmë, edhe bejmë nga një byrek, edhe bejmë nga një, do më këshu që ato traditat e familjes nuk duhet të humbasim. Prashin e malëshove, duaj. Maj me maj, këshur, këshur. Qëfar kukullot bleta në këtë zonë? Në këtë vënd të bleta është poliflor. Kukullot të gjitha lullet të cilat i ka kë sezon. E me bletër e shë një rehalo të mirë, siguron. Jetot? Po, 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 jetot shumë mirë, po ka shumë punë. Gjermani e futi një qelqë, arke qelqë, për të parë organizim, si të bënda edhe të nesme të kopion të organizimin. Të nesme edhe veshë komplet me dyllë dhe shkenstarët të sjetë e gjithore. Êshtë me zonja dhe veshë shkenstarët. Ndjekim ishte kësaj shtëpije duke u rikthyer edhe njëherë në muzeun e ngritur të bashkimit Pro Përmeti dhe duke rivlerësuar pasurinë e artizanëve, fotografive të vjetra dhe veshjeve kombëtare, duke na treguar se sa aktiv janë të rinjt për të parë me dashuri e përkushtim ringritjen në bashkësi të vendlindjes së tyre. Tomka është narratori dhe kujdestari i muzeut në sipërmarrjen praktike të dobishme, e cila na shpije më pas në informimin drejt shenjës turistike të Frashën. Kjo është zyra e informacionit në Përmet, në zyra e informacionit turistik, e këtu ndodhen disa produkte që kanë prodhuar vendas, dhe disa prodhime tipike të rrethit të Përmetit. Ja dhe shqiponja, para se të rritë, të vendosin flamur. Po, këtu janë disa prodhime, sepse organizata Qezvi që punon në rrethin e Përmetit, ka bënë një projekt ku të rinjt dhe të reja që ishin të papunë, që të bënin një kurs për pirografi, qëndistari, prodhime e Bakri. Mm-hmm. Pas prodhime të tyre, ndërkohë kemi dhe disa revista që flasin për rrethin e Përmetit, po dhe për Shqipërinë. Këtu i kemi vënë një vitrinë ekspozit, ku këtu për lartë janë disa prodhus të rrethit e Përmetit, ku organizata Qezvi në bashkëpunim me këta prodhus ka bënë një shoqëri që quhet Pro Përmet, ku së bashku me këta, ne në Propanajrë promovojmë Përmetin. Prodhimet, vendet ku ata mund të vinë për të fletur, restorantet, shumë gjëra të tilla. Këtu janë disa prodhime, disa vera të dy kantinave që janë në Përmet, disa prodhime jashtë. Ka shumë... Pra përveç Bualiotit ku ishim, kemi dhe bacon, si vlezrit, apo kolegët e ti si motrat në gatimin e glikove. Dërsa dhe këtu po përsh pjesa tjetër që janë shportari që edhe që kam bërë qëndisari, që është po e projekti që ka bërë Qezvi, janë disa nga prodhime. Edhe ne, kjo zyre informacionit funksionën edhe si një dyqan për ta. Ku ata nuk mund nuk paguajnë as takta, as gjithë, thjesht punojnë se bashkisë, vjen turisti, sepse dhe ne duhet të ofrim diçka, vjen një turist, një ushqim tipik, ose diçka që ata ta mbajnë kujtim nga Përmeti, edhe sportat që kanë qenë gjithmonë për Përmetin, këto qendrot, po punim me Bakri, punim me Guri, ka qenë një... Atëre Tomka, me gjithë shokët dhe shokët dhe tuat, fazë e zbulojmë në bredhin e autobus. Po. Larmia nga ligjat e bënjes me surave termale dhe ujit e ftohtë është një nga veçoritë e Përmetit. Këtu së largu duket një pjesë e kanjonit të Langaricës. Drejtuesi i Outdoor Albania Genti Mati, i njohur si profesionist kreativ ndër të parët në Shqipëri për udhëtimet me kanoe, na tregon aventurën e bukur të një sporti i plot emocion. È una meraviglia sta roba qua. Ma oggi c'è acqua, eh? L'hai già fatto con più acqua?
është një lumë i bukur, teknikisht jo shumë i vështirë, por si konformacion, nga që është kajak, kështu kanion goxha i ngushtë dhe izoluar, në rast se ka një lëvizje në rreshje apo diçka tjetër, vërshon shumë shpejt dhe mund prodhoj situatat pa këndshme. Pra, gjithmonë e bëjmë kur është koha e mirë, me një nivel të mirë ujë, e tjera si këto. Kurse në verë mund të eksplorohet shumë mirë me këmbë, pra ka plot njerëz që e bëjnë këtë gjë dhe është vërtet një mrekulli natyrore. Kjo është ndryshimi nga kanioni tjetër? Kanioni i Osumit është më i gjerë, pra është më i, ka hapësira më të mëdha, kurse këtu her pas here të duket vetja sikur janë në shpell, bëhet thuajse errësirë, megjithëse mund të jetë diell jashtë. Helmeta është nuk ndryshon. Akoma jo, vazhdojmë me pajisjet derisa ato ruajnë atë anën teknike, unë i mbaj. Pamjet e prurjeve më të reja të gendit flasin për fenomenin e shkëmbimve të cilët marrin format të gjigandëve apo qeneve imaginare, duke u përjetuar si një muze i gjallë i artit të natyrës.